nuk ka krizë energjetike, ka vetëm krizë të ignorancës, thot Richard Fuller. Ignorancë politike, ignorancë qeverisëse, ignorancë administrative, ignorancë burimesh njerëzore dhe ignorancë shoqërore në fund si rezultat i të gjendurit në një mjedis pa rregulla, pa qeverisje dhe pa përgjegjësi dhe përgjegjshmëri politike. Dhe për ta ilustruar këtë shprehje kaq të goditur që ka një peshë edhe më të madhe në një vend si yni, që është kaq i pasur në burime natyrore energjetike, unë duhet të ndaj me ju dhe me publikun këtë fakt. Në vitin 2006 u bë një ristrukturim i sektorit, dhe ajo që sot quhet OSHE-ja, kompania e atëhershme dhe e sotme e shpërndarjes, u pastrua nga të gjitha borxhet. Në vitin 2006, OSHE-ja e nisi punën e vetë me zero borxhe. Dhe deri në vitin 2013, 7 vjet qeverisje të Partisë Demokratike, borxhi ka përzeu 1 miliard dollar. Vetëm në 10 muaj të vitit 2013, kur u kalua nga administrimi i privatëve në administrimin e rimarrë në dorë nga qeveria e shkuar, borxhi shkoi nga 720 milion në 920 milion i brendshëm. Përfshirë edhe pjesën tjetër në formën e borxheve ndaj të tretve që u rrumbullakos në mbi 1 miliard. Çfarë është kjo tjetër përveç se ignorancë politike, ignorancë qeverisë, ignorancë administrative, ignorancë burimesh njerëzore e përkthyer në një ignorancë shoqëror. Asgjë tjetër nuk është. Dhe këta 10 muaj të vitit 2013, kur borxhi u rrit me 200 milion dollar, pra vjedhja u rrit në mënyrë galopante, janë një tjetër tregus i asaj që si ka ta ndisësh nëse e kthen pushtetin në qëllimin vetvete dhe nëse për të mbajtur pushtetin shet të ardhmen e atë dheut tënd. Dhe përpiqesh të blesh kohë dhe vite në pushtet duke detyruar pjesën e shëndetshme të shoqërisë që të paguaj edhe për ata që vjedhin. 10 muajt fatal të vitit 2013 janë dhe 10 muajt fatal të etheve më të mëdha elektorale që prodhuan për shqiptarët një mbi peshë të borxhit me cilin ne po luftojmë sot gjithë bashku. Duke bërë politik me një pasuri kombëtare dhe duke e shkallmuar pasurinë kombëtare
për të gjeneruar pushtet nga politika. Duke mbyllur sytë për para hajdutrisë kolektive, duke bashkëpunuar për të vjedhur pasurinë kombëtare, dhe duke toleruar vjedhjen e kësaj pasurie në emër të mosmërzitjes së hajdutëve votues. €150 milionë çdo vit nga vjedhja energjisë elektrike dhe nga humbjet në një rrjet që merrni me mend shpërndarje në 80% të vetin është ende aty ku e la Enver Hoxha. Në 80% të vetin rrjeti i shpërndarjes energjisë ka një moshë 35 dhe i në 40 vjeç. E pam të gjithë dhe e përjetuan fatkeqësisht në kurrizë tyre shumë familje shqiptare në vigjiljet vitit të ri, kur moti shumë i rënduar dhe dëbora në shumë zona soli edhe cënimin e shpërndarjes. Gjitha këto vjen një ditë dhe mblidhen bashk, siç ju mblodhen Shqipërisë lak në fyt dhe kërcënojnë të të mbysin. Siç kërcënon ende sot e gjithë ditën me gjithë këto rezultate që janë shëmbullore për të kuptuar se çfarë kemi humbur gjithë këto vjet, po çfarë mund të bëjmë nëse jemi të gjithë bashk. Mbytjen dhe katastrofën e këtij vendi. E këtij vendi, të cilit Zoti apo natyra, për kës beson Zot, i ka falur gjithçka që populli i vet të jetoj normalisht. Gjithçka. E këtij vendi ku fati ynë ka dashur që të kemi burime ujore dhe potencial hidroenergjetik për frymë dhe për territor, duke u qenë të dytët në Europë mbas Norvegjisë. Se mos më ngatroni me atë që thoshte të dytët mbas Gjermanisë, se këtu ka i dallim. Të dytët mbas Norvegjisë na ka bërë Zoti, ne nuk kemi bërë ne në gjë. Ajo që kemi bërë ne ka qënë që Zoti na ka lënë të dytët dhe ne kemi vajtur me vrap të jemi të fundit, edhe atje në fund të mbysim edhe vetën. Unë jam mirë njohës të gjithë punojësve të policisë shtetit që janë angazhuar në këto operacion. Drejtorit përgjithshëm, drejtuesve të qarqeve, me cilët kemi pasur çdo javë takim, së bashku me një pjesë të drejtuesve të OSHE-s, të tjerët janë aty ku e kanë merituar, sepse në vetëm 2 muaj dhanë provën fantastike se ky vend mund të bëhet dhe se për ta bërë këtë vend nuk duhet në një shkencë e posaçme, as në një çudi që nuk e kanë bërë tjerët, duhet vetëm të respektojmë së bashku ato që së bashku kemi rënë dakord të miratojmë si ligje të bashkëtesës sonë. Por sa kohë e kemi miratuar me ligjë që vjedhja e energjisë është vjedhje si gjitha tjerat, dënohet nga kodi penal, atëherë nuk ka alibi për askën, i pasur apo i varfër. Ministër, deputet, apo qytetar i zakonshëm. Biznesmen, apo invalid. Nuk ka ligjë që të përjashtoj
njeriu e lirë të çdo kategorie, duke thënë se ky ligj për këtë kategori nuk vlen. Kjo është vjedhje për këta, po nuk është vjedhje për këta. Dhe megjithatë, shifrat sot flasin shumë qartë. Flasin qartë që nga njëra anë, propaganda e shfrenuar e atyre që e nisën qeverisjen e sektorit dhe të kompanisë me zero lek borxhe dhe e lanë me 1 miliard dollar e kusur borxhe dhe përpiqen sot e gjithë ditën të provojë nuk e di unë se çfarë që kishin drejt, duke u përpjekur me insistim ta tregojnë këtë operacion jetik për vendin tonë si një operacion kundër të varfërve. Rrëzohet nga faktet dhe shifrat që solli këtu drejtori i përgjithshëm i policisë, ministri i brendshëm, pasi nga 740 e disa individ të arrestuar në flagrancë në bazë të kodit penal të Republikës së Shqipërisë për vjetë energjisë, janë mbi 500 biznesmen, njerëz pra që bëjnë biznes, dhe që për lokalin e tyre, apo për magazinën e tyre, nuk paguanin asnjë kokër lekë. Dhe pjesa tjetër, janë qytetarë me mbi 150 metra katror në dispozicion. Rastet e njerëzve vërtet varfër, në këtë aspekt, janë mëse minimale, në mos inexistente, po mëse minimale. Sepse, shifrat për sëri të regojnë, që nuk janë të varfrit hajdutët e energjisë elektrike, po janë ata që kanë dhe që fshien pas të varfërve për vite tëra duke pretenduar se konsumojnë më pak se 300 kW. Se për ndryshe nuk ka si ndodhë që pagusit më të rregullt të energjisë elektrike janë dy kategori: pensionistët dhe personat me aftësi të kufizuar. Përkatësisht mbi 90%. Ndërkohë që vetëm në policinë e shtetit, në momentin kur filloi operacioni, nga rreth 10.000 punonjës, mbi 5.000 ishin debitorë. Niseshin për të kapur tjerët dhe vetë i kishin borxhe kompanisë. Dhe sot numërohen me gishtat e dorës ata cilët kanë mbetur pa lidhur kontratën me OSHE-n, duke shfrytzuar mundësinë që ne i kemi dhënë të gjithëve, që deri 28 shkurt, duke paguar të gjithë borxhin me një herë, të ulin 8% kamat vonesën, apo përmes marrëveshjes të nënshkruajnë se çdo muaj do të lajmë borxhin. Mbi 5.000 policë. Dhe vetëm në dhjetor, nga këthimi në binarët e ligjit dhe të arsyes i borxhlinjve brënda sistemit të administratës shtetërore, janë gjeneruar 6.6 milion dolar për kompaninë, borxhe që janë këthyrë. Dhe unë i bëj apel përsëri atyre që kanë mbetur të lajnë borxhet deri në 28 shkurt. Të lajnë borxhet një orë më parë. Të lajnë borxhet sepse nuk do të ketë asnjë milimetër kthim mbrapa. Ky operacion nuk është fushat, nuk është aksion, nuk është një përpjekje nga ato të kaluarat që i mbani më të mirë, që dilte
drejtori i ndërmarrjes me gërshër dhe shkon dhe i priste vet telat në një fukaraj në Kamës, por është lufta për jeta vdekje e Shqipëris, për të qënë ose ajo që duham dhe që duhet, ose katandia që në lanë për turp, ata cilët sot falë virtytit demokracisë, kanë mundësi të flasin, por nuk kanë mundësi të në ndalojnë asë një milimetrë në këtë përpjekje. Ne kemi detyrimin e patjetërsueshëm që të shërbejmë interesave tona kombëtare, interesave të publikut dhe interesave të gjithë atyre qytetarëve që në 8 vjetë sidomos, nga 2006, kur filloj me zero kompania, dhe në 2013, kur në 10 muaj, u rritë borgjë me 200 milion, u futën në kategorin e budalejnëve. Kush paguan energjin, u detyrua të ndjehet kokra e budalajt. Duke parë komshiun, me ndërtimin e maf paleje, tre kate, edhe një kat tjetër bosh për qunin kur të marrin nusen, dhe me tre sahat në çdo kat, që paguante si invalid. Apo duke parë komshiun tjetër, që e merrte energjin nga shtylla për ballë, e fuste në kuzhinë, që ta shifte, edhe ta shifte kur i vinte energjia vetë, me linjë personale, edhe që rrugës mos ja vitë dhe njëri tjetër. Ose si puna ati që edhe shtyllën e kishte futur në balkon. Mirë ndërtimin pa leje, po kishte bërë i balkon dhe shtylla ishte brënda. Edhe i binte shtyllës me dorë edhe merte dritat. Këtu, Shqipëria e budalejve që paguajnë taksa, Shqipëria e budalejve që paguajnë kontribute shoqërore, Shqipëria e budalejve që paguajnë dritat, Shqipëria e budalejve që vënë rrypin e sigurisë, Shqipëria e budalejve që respektojnë semaforin, Shqipëria e budalejve që nuk pinë duhan në restorante, Shqipëria e budalejve që nuk guxojnë ta shohin as në ëndër se mund të pushtojnë në një trotuar për të bërë biznes, nuk është më Shqipëria e budalleve, po është Shqipëria e tyre. Dhe kush nuk do të ketë probleme me shtetin, kush nuk do të ketë probleme me policinë, kush nuk do të ketë probleme me inspektoriatet, kush nuk do të ketë probleme me këtë qeveri, duhet i bashkohet asaj Shqipërie. Shqipërisë së njerëzve që respektojnë ligjin dhe që investojnë për të ardhmen e tyre, duke i bërë gjitha këto. Sepse të paguash energjinë elektrike nuk do të thotë t'i japësh lek për t'i çuar në drejtim të paditur. Siç kanë shkuar në drejtim të paditur, fatkeqësisht për shumë vite. Do të thotë të investosh që ky sistemi i shpërndarjes, që në 80% të vetin është 40 vjeç, me ato shtyllat e drurit që i keni parë vet, që janë çarë ndysh, edhe që rrinë në 40 gradë e me zimë banë, të kthehet një sistem shpërndarje të besushëm. Unë i mirë kuptoj të gjitha ta qytetarë që sot thonë me drejtë, dakord, unë po e paguaj energjinë elektrike, po si t'ja bëj që fatura ime nuk vjen në rregull. Si t'ja bëj që sahati im vrapon më shpejt se sa që vrapon korenti për t'ardhur në shpinë time? Si t'ja bëj që shërbimi ndaj meje është mizerabël? Dhe si t'ja bëj që edhe në prag të vitit të ri duhet ndesë qiririn se m'hikin dritat? Janë të mirë kuptueshme. Por ama, aq sa i mirë kuptoj, aq duhet të na mirë kuptoj që çka
nuk është bërë, jo në 20, po në 40 vjetë. 40 vjetë pa bërë asnjë investim në 80% të rjetit, nuk mund bëhet në një vit, dhe mbi të gjitha nuk mund bëhet nëse kompania nuk merr mbrapsh atë që jep. Se është njësoj si shkosh në një furë buke dhe ta marrësh bukën papaguar dhe të kërkosh që të kesh furnizim me bukë dhe të ngrot. Edhe kur fusha e grurit që furnizon dyqanin mos ketë më grur. Kjo nuk mund ndodhi. E pra, të paguash energjinë elektrike, do të thotë ti investosh. Ti investosh që nesër, jo vetëm kompania të ketë mundësi që të vendosë një sistem tërësisht të rish përndarje, dhe do flasë pak për këtë, por edhe qeveria, buxheti i shtetit, të ketë mundësi të tërhiqet nga injeksionet e përvitshme që i bën kompanisë për ta mbajtur në këmbë, se kompanisë nga një anë ja pinë gjakun, nga anë tjetër kompania nuk mund të rinë këmbë pa gjak, kështu që i bëjmë transfuzionet përvitshme në 150 milion euro. 100 shkolla të reja, 6 spitale të reja rajonale, 100 kilometra rrugë kombëtare, një shifër e barabart me shifrën që ne mbledhim nga të gjitha kontributet e bizneseve në Shqipëri. Pra është njësoj sikur thjesht duke paguar energjinë elektrike të gjithë, ne të kemi dyfishuar brenda vitit kompanit që i japin shtetit taksa. Është e pa mundur të mendohet ndryshe, dhe është pa mundur të veprohet ndryshe. Ashtu si kundër, është e pa mundur të pranohet propaganda lidhur me çmimin. Sepse, çka kemi bërë sot qeveria, kaloi vendimin që formalizon atë që ka hyrë në fuqi që një janar me buxhetin, rritjen e pensioneve për gjithë pensionistët kryefamiliar, rritjen e pagesës ndihmës ekonomike për gjithë familjen ndihmë ekonomike, rritjen e pagës së aftësisë kufizuar për gjithë personat e aftësisë kufizuar, mbi 200 mijë njerëz që do të shkojnë tek sporteli i OSHE-s pa asnjë ndjesi se po paguajnë një qindark më shumë nga heqja e fashës 300 kW. Po fasha 300 kW u vu për këta. Nuk u vu për atë që e futi shtyllën në balkon. Nuk u vu as për ata me 150 metra katror shtëpi me tre kate. Nuk u vu as për ata me magazina në autostradë. Nuk u vu as për ata me lokalet e bloku. U vu për këta. Dhe u vu për këta dhe të tërë të tjerët me vrap për të fshehur nën karrocat e invalidëve, për të futur bashkë me familjet ndihmë ekonomike, për të kapur mbas xhaketave të pensionistëve dhe për të bërë gjithë si invalid, si pensionist, edhe si persona në ndihmë ekonomike. Për këtë shërbeu fasha në Shqipëri. Për ta kthyer nga për të kthyer nga një mburoj për të varfrit në një streh për maskaret. Dhe duke hequr fashën, të gjithë tani kanë dalë në dritë. Kanë dalë në dritën e transparencës. Askush më nuk mund të fshihet mbas fashës. Do të paguaj atë që konsumon. Siç paguanin atë që konsumonin, të gjithë shqiptarët që nuk fshiheshin mbas fashës, që nuk e vidhnin energjinë, që nuk turkonin sahatët me fashën. Dhe këta të gjithë shqiptarët kishin një çmim mesatar 10.3 lek.
vjet. Si vjet, do ta kenë 9.5. Që do të thotë që çmimi mesatar i energjisë është ulur. Nuk ka rënë. Nuk është ngritur. Dhe pse? Sepse ne besojmë që nga heqja e fashës ne do të kemi një rritje të drejtë të të ardhurave dhe nuk do të kemi nevojën të rrisim çmimin në mënyrë uniforme. Shumë e thjeshtë. Por në këtë vend ku jetohet me shpif, shpif, shpif se diçka do mbetet dhe përgjithsisht ata që i janë shpifjet për taksat, për çmimin, për këtë, janë ata që nuk paguajnë taksa, janë ata që nuk e paguajnë energjinë, janë ata që nuk e dinë fare sa vi fatura të shtëpi. Ankohen. Vën kujën. Turën duke komentuar, ç'po bëni kështu? Ç'keni me të varfrit? Kush janë të varfrit? Kush janë të varfrit? Sepse të varfrit, ata që konsiderohen ligjërisht të varfër dhe që janë realisht të varfër, janë të mbrojtur. Dhe në fund të janarit, kur të marrin pensionin, do marrin pension të rritur. Të cilin ja u kemi thënë, ju rritet që të paguani këtë diferencë. Kush janë tjerë? Nga ana tjetër, dua ta them këtu, kemi filluar paralelisht të mendojmë për gjërat e tjera. Ministri i energjisë me shumë kurajo dhe duhet kurajo përveç se mbështetje politike për t'i rënë mujt me kokë sepse t'i biesh ndesh kësaj ngrehine të ndërtuar me kokë poshtë qysh prej dekadash por sidomos në 10 vite fundit, ku të gjithë kanë zënë një pozicion dhe të gjithë kënaqen, duke u fshehur pas njëri tjetrit dhe duke marrë nga xhepat e tjerëve, nuk është e thënë që ndalesh me sukses. Dhe kjo kurajo na ka çuar sot në këtë hap të parë të rëndësishëm përpara, por nga ana tjetër, përveç kurajos, është hera e parë dhe këtë nuk e them unë. Këtë nuk e thot ministri, këtë nuk e thot qeveria, këtë e thon institucionet ndërkombëtare, këtë e thot komuniteti i energjisë në Vjenë, këtë e thot Banka Botërore, këtë e thot FMN-ja, është hera e parë që një qeveri shqiptare dhe një ministri energjie Shqipërisë ka një vizion të zhvillimit sektorit, ka një plan të qartë afat shkurtër, afat mesëm dhe afat gjatë. Dhe mbi gjitha, ka në bas të plani të gjithë hapat e strukturuar që do të hidhen njëri pas tjetëri, si shumë sot hapi tjetër në qeveri me projektin e rrit ligjit për tregun e energjisë, që brënda 5 vjetësh gjithçka që ishte kusuri i atyre që e bën Shqipërinë atë dheun e rrumpallës edhe të hajdutris dhe i atyre tjerve më përpara që vunca shtylla druri kur elektrifikuan vendin dhe s'bën dot asgjë më shumë të marr fund. Dhe ishim ne që filluam me njëherë linjën e interkonjekcionit Shqipëri-Kosovë, linjë strategjike për furnizimin, për sigurinë energjetike, për linjë strategjike, për interesin kombëtar shqiptarëve, dhe çuditërisht patriotët e mëdhenj, altoparlantët më të fuqishëm të interesit kombëtar dhe të flamurit kujdesi, e kishin bllokuar, dhe e mbanin bllokuar, vite të tëra. E vumë ne, që deri dje, na thoshin filo grek e filo serb. I mbanin mund. Po këshu, ata që bën ka shumë propagandë për vëndin më turistik të botës, ku numëronin për turistë dhe vetën e vetë, sa e është hynin e dilnin për shkuar në delegacione. Një kryeministër që numëron të vetën si turistë, numëron të ato hyrje darit e veta, bashkë me enturajin, ministra dhe gjithë,
Dhe ndërkohë që jemi të gjithë dakord që Ioni është potenciali më i madh turistik, qysh në të largtin vitin 1974 nuk hodhën 100 darg për gjithë linjën e shpërndarjes atje. I keni parë vetë se keni shkuar me pushime në Bretëninë jonë, se çfarë ndodh me ato shtylla, dhe keni parë vetë se si vjen, se si poçi belbëzon gjithkohës. Keni parë poçat kur ndizën në Himar dhe në Dërmi dhe në Saran, në gjithë perlën tonë, gjithkohës si Mehmet, nuk ndizët njerë poçi dhe të ri si duhet në mes të shtëpisë. U fillua investimi për atë linjë. Është ndërtuar linja në 110 volt, Sarand, Vlorë, dhe ka vazhduar punët për në stacionet, për projektin e sigurisë digave dhe me radhë. Dhe për herë të parë, Banka Botërore vuri në dispozicion një paket financimi për të cilën ishte e gatshme edhe përpara. Po pse nuk e mori Shqipëria përpara paketën e financimit? 150 milion dollar. Sepse Shqipërisë përpara i kërkoheshin reforma. I kërkohej reforma e sektorit energjetik. I kërkohej reforma e strukturës së çmimit. I kërkohej reforma e pensioneve, i kërkoheshin reformë. Po Shqipëria përpara nuk ishte vendi reformave. Sepse po të kishte qenë Shqipëria përpara vendi reformave, nuk do ishim sot ne në këtë katandi. Kam marrë, po bëj një klap, mesazhe të panumërta, dje par dje, nga specializant të mjekësisë. Mesazhe të panumërta që më kanë bërë ndjehem krenar, që shëmbëm për tokë, edhe një tjetër kalat korrupsionit. Dje botërisht se si bëheshe specializant mjekësi. Dhe i para 3-4 vitesh, kur pastaj u mbyllën fare, dje botërisht. Tarif fikse, ose lidhje gjaku me një njeri të rëndësishëm. U bë një konkurs spektakolar, transparent, dhe u morën pikët aty për aty nga gjithë, dhe gjithë shka shkon drejtim e durë. Po, një kala këtu, dhe një kala atje, dhe një kala atje, dhe gjithë ky zinxhir i fortifikuar i korrupsionit, gjithë ky fortifikat që e kemi nga të katër anët, do të shëmbet. Vetëm se, ne vazhdojmë të besojmë dhe po e provojmë për ditë, do të shëmbet duke ndërtuar sisteme të reja. Jo duke hequr njërin, duke vënë tjetrin thjesht, sepse heq njërin shkon tjetri, bëhet si tjetri. Nëse sistemi nuk është i garantuar. Dhe kemi filluar një punë intensive. Dhe unë nuk egzagjeroj asgjë. Po duhet ju them shqiptarve se në harkun e këtyre 5 viteve, por duke filluar që nga ky vit, do të shikojnë me sytë e tyre se si do të shpërndahet energjia në Shqipëri. Dhe si do të ndryshoj si nata me ditën, si do të ndryshoj si shekulli i 19 me shekullin e 21, sahati dhe gjithë marrëdhënia mes konsumatorit, sahatit dhe distributorit. Ne do të fusim teknologjinë më të avancuar që asnjë pik drite mos mbetet pa u identifikuar dhe asnjë pik drite më shumë mos paguaj ai që konsumon. Teknologji që ka dhënë sukses në vende të tjera dhe që ne jemi të vendosur ta bëjmë pjesë të sistemit tonë. Dhe jo vetëm që çdo konsumator të ketë macin e vetë inteligent, të jetë në gjendje ta parapaguaj energjinë, të shkoj dhe të blej aq energji, jo të shkoj, s'ka nevojë të shkoj fare, me telefon. Të kërkoj sasinë e energjisë
që do të konsumoj, të paguaj për aq, dhe në momentin kur ajo mbaron, energjia ndërpritet. Dhe porosit kuotën tjetër. Pra, të japim fund dhe historisë që janë njerëzit emigrant, kanë hikur në emigracion 20 vjetë për para dhe janë debitorë këtu prej 20 vjetësh. Ose shkon me pushime, i fik të gjitha dhe kthehesh dhe sahati ka vazhduar punën e vetë, se sahati është në një bot tjetër. Është sahati i vënë për të zhvatur ata që paguajnë. Se duen marë lekët dhe për ata që nuk paguajnë. Po dhe kjo kërkon kohën e vetë. Ne do a fillojmë që këtë vit. Por deri në fazën e implementimit, ne do të bëhemi vendi i parë i Europës që do të kemi instaluar 1.1 milion maca inteligjente. Po vendi i parë i Europës jo se jemi të parët, po se në Gjermani nuk ka nevojë të ndrojnë sahatët, se nuk i shkon mendja njeriu që të vjedhë dhe sahati gjerman ju e dini vetë, nuk vrapon kur Gjermani ka ikë me pushime. Këto janë shpikje të teknologjisë për shoqëri dhe për vende si ne. Dhe ne do t'i vëmë ato të gjitha në funksion të konsumatorit. Dhe sigurisht do të kemi një sistem shpërndarje inteligjent që është në gjendje të kontrollojë në mënyrë të centralizuar në kohë reale 1.1 milion burime shpërndarje. Dhe që merë sinjal nga çdo burim shpërndarje në momentin kur burimi goditet, apo momentin kur kalon masa e para paguar, ose për një arsye tjetër. Dhe që lëviz flukset e shpërndarjes energjis si pas nevojës. Nëse ka një moment konsumi, festash, e ku di unë, dhe flukset duhen lëvizur për përqendruar më shumë në zonat më të dëndura, ky sistemi bën. Dhe nuk qon, nuk e shpërndan energjinë si ato shtylla dhe enverit me fijet e atij dedës Ricard Ljarjes, për ata që e mbajnë mend se këtu ka dhe shumë tri. Një falënderim i posaçëm jo formal për drejtorin e ri të OSHE-s, i cili po provon për ditë se është zgjedhja e duhur për këtë detyrë dhe jam i bindur që bashkë me gjithë skuadrën e ristrukturuar do të jetë në gjendje të implementoj vizionin dhe planin e Ministrisë Energjisë dhe të shfrytëzojnë maksimum vullnetin e palëkundur politik të kësaj qeverie. Dhe po ashtu jam i bindur se do të jetë në gjendje të bëj transformimin e burimeve njerëzore brenda OSHE-s. Është bërë një apel publik, cilin unë kam mbështetur fort bashkë me ministrin, që të gjithë inxhinierët elektrik, të gjithë teknikët e mesëm, elektricistë që janë pa punë, të aplikojnë për të marrë në provim dhe për të zëvendësuar brenda OSHE-s njerëz që vinë nga rrugë të ndryshme, por jo nga rruga e zanatit. Për të zëvendësuar me profesionistë dhe me njerëz të zanatit, gjithë farë lloj personazhesh që i kanë mbledhur OSHE-ja si të ishte streha vërfnore e partive. Dhe besoj që dhe ky është një moment jashtëzakonisht i rëndësishëm ku do të ketë një fokus shumë të fort. Dhe sigurisht, jam i vetëdijshëm, që pa atë pjesë të shëndetshme brenda OSHE-s, pa disa nga drejtuesit e rinj, po pa disa edhe nga kuadrot më me eksperiencë, që e kanë përqafuar fort këtë mision, nuk do të ishim dot. Nuk do kishim bërë asgjë. Prandaj, gëzuar vitin e ri dhe vazhdoni me ritmin e vitit vjetër. Do të vazhdojmë aty ku u mbyll viti vjetër. Asnjë tolerancë. Kush vjedh energjinë është subjekt
i ligjit dhe objekt i policisë shtetit, i prokurorisë dhe i gjykatës. Dhe me këtë rast duhet falenderoj dhe prokurorin që për hir të vërtetës në këtë operacion ka qenë një aleat i ligjit dhe një aleat i konsumatorëve të ndershëm, ndërkohë që edhe gjykatat kanë bërë më pak korrupsion se të tjera. Faleminderit.